Përshëndetje të nderuar televizionistë, mirë se erdhët në edicionin e ri të personazhit. Këtë radhë do të flasim për masakrën e Dubravës, një nga masakrat më të tmerrshme që kanë ndodhur në luftën e fundit në Kosovë. Këtë ditë po shënohet 14 vjetori i këtyre masakrave. Sipas disa shënimeve që kam gjetur, thuhet se nga 19 maji deri më 22 maj të vitit 1999, në burgun e Dubravës u vran dhe u masakruan mbi 130 të burgosur politik, ndërsa u plagosën mbi 300 të tjerë. Njërin nga të mbijetuarit e kësaj masakre është personazhi i këtij edicioni, zotni Besim Zymeri, aktualisht edhe nën kryetari i komunës së Ferizajt. Mirëseardh. Mirë se ju gjeta, faleminderit për ftesë. Besim, çka paraqet masakra e Dubravës në jetën tuaj? Sigurisht ju keni një karrierë, të themi, jo karrierë, po një periudhë të gjatë prej të burgosuri, po me siguri që masakra e Dubravës është një nga pikat kyçe mbase të kësaj kohe. Sigurisht se ka vullën e saj edhe në aspektin e jetës ime personale, në aspektin e përjetimeve të mia personale, por unë jam munduar që shpesh herë ta kundroj edhe nga aspekti i cilësimit juridik të një tragedie, të një krimi të ekzekutuar nga shteti serb, i cili deri më sot fatkeqësisht ende nuk është trajtuar siç duhet nga ana e organeve kompetente për ndjekjen e cilësisë juridike të kësaj tragedie, e cila unë besoj se ka mundur ta ndihmoj shumë edhe vetë historinë tonë dhe në veçantë edhe vetë pozitën e shtetit të Kosovës pas çlirimit të saj në vitin 1999. Nga përjetimi personal dhe nga përjetimi i shokëve me cilët kam qenë unë aty në masakrën e Dubravës, sigurisht se kanë qenë ndoshta ditët më të vështira që ne i kemi përjetuar gjatë periudhës së mbajtjes së burgjeve, por ajo që nuk thuhet shpesh, unë lirisht mund ta quaj burgun e Dubravës në ato ditë si një kamp të instaluar të përqendrimit, për arsye se jemi nështruar në mënyrë permanente torturave fizike dhe kushteve shënjerëzore, të cilat kanë synuar zhdukjen tonë fizike në përmjet një projekti të elaboruar nga vetë shteti serb. Dhe natyrisht që kjo është një temë e cila duhet të ngritet në të ardhmen, qoftë nga Parlamenti i Kosovës, qoftë nga Qeveria e Kosovës, dhe unë besoj që në këtë drejtim të jetë duke bërë një punë të mirë së paku një institut për hulumtimin e krimeve të luftës, cilin e ka formuar Qeveria e Kosovës, dhe që t'jemi sinqert, ende nuk e di se deri ku ka arritur me hulumtimin e rasteve të veçanta, masakrave të veçanta, përpos atyre që i dim nga opinioni publik, nga mediat, i cilë dhe duhet të jap një përgjigje meritore se çfarë në të vërtet ka ndodhur aty në bazë të një cilësimi juridik. Nga aspekti personal, prapo e përsëris, ka qenë një moment shumë i vështirë. Ka qenë momenti kur ne në çdo sekund kemi qenë para vdekjes, kemi qenë para pushkatimit, kemi qenë para ekzekutimit dhe në çdo sekund ne kemi falendëruar Zotin që jemi gjallë dhe jemi lutur që të jemi gjallë për arsye se kemi qenë në një situatë kur nuk kemi mundur të presim asgjë për pos një fundi dhe natyrisht në atë çast ne do të kishim dashur që ai të ishte sa më i lavdishëm. Ishte një fat, një rastësi shpëtimin nga kjo masakër. Kur mirën parasysh rrethonat në cilat ne kemi qenë në kampin e instaluar të përqendrimit në Dubravë, që po quhet edhe burgu i Dubravës, siç ka qenë më herët i cilësuar, nuk them se ka qenë një rastësi e tërë ngjarja që ka ndodhur aty, por kundrëzë. Jo, thash ka qenë rastësi të shpëtosh nga kjo masakrë. Absolutisht ka qenë një rastësi, për arsye se projeksioni shtetëror serb ka qenë për ekzekutimin e të gjitha pengjeve. Ne ende son nuk mund ta dim se si ka ndryshuar raport, që është ekzekutuar një numër, pastaj është vendosur që pjesa që ka shpëtuar të mbetet edhe sot e kësaj dite gjallë për të evokuar këto kujtime. Por rastësia ka qenë ajo që na ka shpëtuar neve, sepse nëse marrim ne detalet, unë mund të rikujtoj këto momente shumë të tmerrshme të asaj periudhe, kur njeriu që ka qenë i mbështetur me mua, sot nuk është gjallë, ndërsa unë kam shpëtuar, për arsye se ka kapur një cifël granate apo një plumb nga pikat e vrojtimore të oficerve serb që kanë qenë në brenda burgut dhe shpëtimi i pjesës më të madhe të pengjeve që kanë qenë aty thjesht është një rasti dhe nuk ka qenë një përzgjedhje. Si u gjete në këtë periudhë, pra në periudhën e masakrës ndërmjet 19 dhe 22 majit në burgun e Dubravës? Ka një parahistori ky? Sigurisht, ka ndodhur arrestimet e mëdha, ka ndodhur që sidomos gjatë vitit 1998-99, kryesisht janë arrestuar të dyshuarit apo pjestarët e ushtrisë qlirimtare të Kosovës që janë zënë
në vendet e saktuara, në momentet e saktuara. Grupi i Ferizajt është arrestuar në pjesën e fundit të qershorit të vitit 1998 dhe fundi i këtij grupi pas përfundimit të luftës ka qenë me pasoja shumë të rënda. 5 nga të arrestuarit nuk janë më në mesin tonë, të 5-it janë heronjë të Kosovës që kanë rënë heroikisht e quaj lirisht në fushë të betejes, 3 nga ta janë mbytur, janë vrarë me tortur gjatë fazës intenzive të parë të hetimeve, ndërsa 2 nga ta janë vrarë në burgun e Dubravës, përfshirë këtu edhe zhdukjen e avokatit të mirë njohur, patriotit dhe detarit Alishe Fix Pahiu, për fatin e cilit e nuk di mende zhë, dhe fatin e cilit mund të lidhët pikërisht me mbrojtjen që i ka bërë pjestarve të arrestuar të grupit e Ferizaj gjatë procesit gjyqësor që është zhvilluar në vitin 1999. Ne kemi qenë në shumë burgje, deri në fillimin e fushatës e bombardimeve. Me 30 prill të vitit 1999, ne kemi qenë në burgun e Gjilanit. Nga aty, nga një vendim shtetëror serb, të gjithë të burgosrit, anekend burgjeve të ish Serbis, janë dërguar në mënyrë të organizuar në burgun e Dubravës me qëllim të ekzekutimit. Para prakisht, shteti serb kishte marrë masat me ku që të zhdukte çdo dosje tonën, që të mos kishte asnjë element juridik me cilën do të konfirmojë se ku kishim qenë ne. Dhe si pasoj e kësaj, grupi i Ferizajt edhe pas përfundimit të luftës nuk i ka gjetur lëndet e veta qoftë të procedurave të arrestimit, qoftë të procedurave të gjykimit, për arsye se ne ishim të destinuar për të ekzekutuar. Kur na kanë dërguar ky fakt ju bën të besoni kështu, pra fakti që ishin ishte zhdukur dokumentacioni? Ishte i zhdukur, nuk ishte marrë me vete vetëm në burgun e Dubravës. Thjesht ishte një projekcion serb që me neve të bënin çfarë të donin, thjesht destinimi ishte për të vrarë, për vrasje mund të ndodhte në shumë mënyra. Një ekzekutim në burg, një ekzekutim jashtë burgit dhe jashtë burgut dhe pastaj një improvisim se gjoja ne kemi dashur të ikim. Këto kanë qenë projekcione dhe për këto projekcione thjesht nuk është dashur të ketë dokumentacion i cili ka mundur ta inkriminoj vetë shtetin serb. Unë po sjell një detaj këtu shumë interesant, besoj. Prindërit e mi, cilët kanë qëndruar këtu gjatë bombardimeve, duke dashur mua të më vizitojnë në burgun e Gjilanit, kanë bërë një kërkesë atëherë në Prishtinë, në gjykat, për të marrë një leje për vizit me datën 16 maj të vitit 1999. Dhe atë leje për vizit, si që ka qenë një regullë, kanë nënshkruar pikërisht gjyqtarja hetuese, e mirë njohër për qëndrime antishqiptare dhe për krime antishqiptare, Danica Marinković, e cila ka dhenë leje për vizit në burgun e Gjilanit, ndërko që levizja të burgosërve, sidomos në fazën pak gjykim të plot fuqishëm, nuk ka mundur të bëhet pa vendimin dhe pa lejen pikrisht të gjyqtarët hetuese të rastit. Prandaj, nëse gjyqtarja ka dhenë një leje që ne të vizitojemi në Gjilan, sigurisht aja e ka ditur se ne në atë moment jemi në burgun e Dubravës. Kjo ka qenë ajo mënyra me cilën është sjellur shteti serb për të fshehur, jo për ta fshehur krimin, por për ta fshehur origjinën e atij krimi, motivimin e atij krimi, gjithsesi fajësinë e atij krimi. Si ishte sjellja e sigurimit në burgun e Dubravës, sjellja e gardianëve para 19 majit, para se të fillonte masakra? Kishit ju farë parashenjër se ata do të bënin ekzekutime në mas? Nga këndvështrimi im personal, periuda 19 maj deri më 24 maj, ka qenë ajo finalja e masakrës. Pra, për ndryshe, masakra kishte filluar shumë më herët. Ne edhe gjatë hetimeve jemi torturuar në mënyrat më shnjërzore dhe thjesht në trupra ton është ushtruar masakra. Edhe gjatë hetimeve. Por i sjellë edhe në kujtesë se grupi i Ferizajt nga 9 të arrestuar, 5 nuk janë kthyer. Të gjithë kanë vdekur, kanë dërruar jetë si pasojë e torturës dhe vrasjes organizuar në burgun e Dubravës. Sjellja e gardianëve, sjellja e personelit të burgut para periudhës 19 deri 24 majit ka qenë jashtëzakonisht njerëzore. Ka pasur dhunë të shfrenuar 24 orë. Në mënyrë të veçantë, unë mbaj mend në datën e 13 majit, që për ish Serbin ka qenë dita e policisë, festa e policisë. Kam përshtypjen se në ambjentet e burgut të Dubravës, jo që kanë qenë vetëm gardianët serb dhe personelit tjetër serb, por kanë qenë edhe civil, edhe kush ka dashur edhe ushtar serb edhe ushtarak dhe thjesht në atë natë ata kanë bërë një orgji të mërshme mbi truprat tanë duke përdorur dhunën më të shfrenuar të mundshme një për një. Na kanë zjerë nga dhoma se cilin një për një dhe na kanë torturuar
ndoshta edhe 100 vjet për një herë të njëjtin person. Ka qenë një dhunë, një masakër e cila ka filluar të shfaqet që në ditët e para kur kemi shkuar atje, ndërsa shenjat e një improvizimi të një joshje të bombardimit të burgut, ne i kemi parë në mënyrë fizike nga dritaret e burgut. Serbët detyronin disa nga bashkombasit tonë që ti këpustin disa degë të pemve që ishin në brenda borit të burgut. Dhe ata me specialistët nga ne me njëherë konstatuan se po përgaditej thjesht obori, objektet e burgut e Dubrovës ishin shënjestër e natës dhe ata po thirreshin që ta bombardonin sigurisht me gënjeshtra për momentin, sepse me heret kishte qenë ashtu se burgu po shfrizoje si pronë ushtarake dhe për qëllimi ushtarake në kohë dhe ata kishin përgaditur qysh para prakesh që në përmjet thyrjes e degve të pemve masakrën që do t'a bënin vetë mbi të burgosrit më pastaj t'a akuzonin natën se e ka bërë duke i morë për dëshmi se pikrisht siflat e granatave të natës mund t'i kënë thyrë ato dik. Kështu ka ndodhur në besoj me sa kam dëzhuar më pas edhe kur ka ndodhur 19 maj bombardimi i pari burgut të Dubrovës nga one avionve të natës. Serbia ka akuzuar pikrisht paktin natën për vrasje masive të shqiptarve aty. Por unë e desha dhe njerë të rikujtoj se masakra nuk ka filluar me 19 maj dhe asë që ka përfunduar me 24 maj. Ka filluar shumë me herët dhe ka përfunduar shumë me vonë, pa jo faza me vrasht, faza me aktive, ka qenë pikrisht me 19 dhe me 24 maj. Por thua se pas bombardimit me 19 maj, në burgun e Dubravës u krijua një farë rëmuje, një farë pështjellimi, dhe se një pjesë të burgosërve tentuan të aratiseshin prej burgut, kështu që forcat e sigurimit e shfrytëzuan këtë si shkas, si pretekst, edhe pastaj filluan të ndërmarrin gjoja masat e sigurisë për të ndaluar ikjen nga burgu, edhe në këtë mënyrë filluan vrasjet aty. Ishte vërtet se u organizuan ndonjë lloj aratisje, ndonjë lloj kryengritje, siç paraqitet ndonjëherë. Bombardimi i burgut është bërë me datën 19 dhe 21 maj. Nga bombardimet janë vrarë 19 të burgosër dhe është plagosur një numër i konsiderueshëm për arsye se caqet e bombardimeve ishin pikrisht objektet dhe jo hapësirat për rreth objekteve. Dhe ne këtë e kuptuam dhe filluam të streheshim dhe të rruheshim pikrisht në ambientet e oborrit të burgut duke ditur se ishte vendi më i sigurt, nuk guxonim të qëndronim në objekte. Mirë po, në disa raste, avionet e natës edhe kanë gabuar caqet e tyre dhe bombat kanë rënë në hapsirat pikrisht ku ishim ne. Dhe pikrisht në ato hapsira kur kanë rënë, projektilet e natës kanë shkaktuar dhe pasojat për cilat po flasë 19 të vrarë dhe shumë të plagosër. Mirë po, në ato momente, prej në datës 19 maj deri më 21 maj, gardianet dhe personeli i burgut nuk kanë qëndruar në oborët e burgut. Ne kemi qenë vetëm në oborët. Ata kishin zënë pikat e vrojtimit dhe nga ato gjuanin me snajper dhe me lojet të ndryshme të armeve dhe ne ishim të rrethuar. Mirë, por na të gjatë bombardimit të burgut kishte qëlluar që në ndonjë moment të godiste një pjesë të murit dhe ishte hapur një eqarë. Cili ka qenë reagimi ynë në këtë situatë? Ne kemi ditur shumë qartë se çfarë do të ndodhë. Dhe thashë edhe më herët, ne në rrethonat e tilla nuk kemi mundur të mendojmë diçka tjetër, por po si të mbijetojmë, dhe nëse duhet ta kemi në një fund, ta kemi atë sa më të dinjitetshëm. Jemi organizuar jo për të bërë një kryengritje të tipit klasik, por duke e ditur se forcat serbe do të hynë dhe do të na vrasin të gjithëve, thjesht kemi dashur që nëse duhet të vdesim duke luftuar. Nëse do të luftonit ju, kishte disa rekuizita, të thëmë kushtimisht, ishin disa krevat të vjetër, ne filluam të çmontonim ata dhe të përdornim thjesht si shkopin. Bëm edhe disa përgaditje, kishte disa oficer të karrierës që ishin me ne në burg si pjestar të UQK-s, dhe ata neve na mësuan për një kohë të shkurë se si mund bëhen disa kurthe brenda një objektit. Ne presnim thjesht në dhomën në objektin ku ishim ne, kishim vendosur disa kurtha, disa mashtrime, ne konsideronim nëse serbët, armatosër, ushtarët, policët, paramilitarët do të hynin në objekt, ne do të tërhishnim atë kurth dhe ideja jonë ishte ta mirnim spokut një armë nga ta dhe me të luftonim. Në ato moment është menduar sigurisht edhe mundësia ikjes, mirë po ne kemi qenë shumë të vedishëm sa ajo është e pa mundër.
Neve se kishim informacione jo zyrtare, se vetëm në hapsirën për rreth burgut të Dubravës kanë qenë dikon rreth 20.000 ushtarë serb. Madje një pjesë e bukës për ata ushtarë serb gatuaj pikërisht në burgun e Dubravës nga kuzhinierët tonë, natyrisht në mënyrë të dhunshme. Qëllimi ynë ka qenë që ne ta kemi një kryengritje, të luftojmë ashtë sa të mundemi dhe ta kemi një fund të dinjitetshëm. Natyrisht pa shpresë se mund të mbijetoni. Nuk kemi pasur shumë shpresë se do të mund të ikim nga aty. Por thjesht është menduar si opcion dhe mund të ketë ndonjë 2-3 vjet cilët edhe e kanë provuar nëpërmjet asaj të çore, mirë po ata janë vrarë. Nuk ka pasur mundësi të ikë askush nga burgu në ato momente, në ato rrethana. Ne kemi llogaritur se nëse NATO, nëse ushtria shërbimtare e Kosovës merr vesh se në burgun e Dubravës ka shqiptar të arrestuar, thjesht mund të ketë edhe një aksion, nëse do të ketë mundësi të deportohet dhe ne jemi përgatitur që të qëndrojmë një kohë sa më të gjatë të mundshme në mënyrë që faktorin kohë ta shfrytëzojmë për të rritur shansat për mbijetesën tonë. Ne kemi zhitur ca ushqime aty dhe më kujtohet sa po ndodhi bombardimi, u mblodhëm, krijuam një rregull, një lezh ushtarak, përfshin edhe dënimet më kapitale në rast se dikush do t'i shkelte ato, natyrisht këto ishin në formën pak sforcuese, jo se do të ndodhin, por ne nuk kishim ide tjetër se çfarë duhet të bënim, për arsye se dëshironim që ato ushqim ta menaxhonim sa më gjatë. Nuk dëshironim t'ia lënim fatit. E morëm përsipër që ushqimin ta menaxhonim në formën që ta hanim sasinë sa më të vogël të mundshme, në mënyrë që të jemi në gjendje të mbijetojmë aty deri në 3 deri në 4 muaj, sepse ishte një ushqim i pakt. Natyrisht bëm një përjashtim për të plagosrit që ishin. Me ushqime pak më në sasi më të madhe të ushqimit sesa për pjesën tjetër, por gjitha këto masa që janë marrë me qëllim që ne të tregojmë se aty nuk jemi thjesht rastësisht, ne kemi qenë civil të parmatosur, është dashur t'i nënshtrohemi krejt procedurave tjera të mbrojtjes edhe nga ana e shtetit serb, sepse ne ishim të burgosur të shtetit, mirë po ne kur e pamë se si është situata dhe kur pamë se ne ishim projektuar që të ekzekutueshim të gjithë pa përjashtim, atëherë kishte një vendim që rezistenca jonë të ishte sa më dinjitoze e mundshme për momentin. Mua më kujtohet edhe momenti kur thjesht nuk ishim të gjithë me një objekt. Nuk dinim se çfarë po ndodh në atë kuptimin se secili në Dubravë ka historinë e vet. Nuk dinim se çfarë po ndodh në objektin përballë nesh, por ka rastisur që on këta Zbajrosh Xhemali, Najet Hasani, Skënder Ferizi, Frashë Shabani dhe plot të tjerë të ishin pikërisht në njërin prej objekteve ku i kishin vendosur të plagosurit dhe ne ndjenim një përgjegjësi të dyfishtë edhe për jetën e tyre. Dhe konsideroj se ja organizim pikërisht në atë ndërtesë, në atë blok të burgut ka qenë shumë organizuar se në pjesë tjera dhe kur erdhi momenti që të dorëzohemi në kuptimin figurativ ta them, kur kishin hyrë forcat serbe, kishin organizuar e kishin kryer masakrën e 3 ndërhyrje të veçanta, një për një duke ekzekutuar secilin të burgosër që e kishin përpara, qoftë me armë zjarri, qoftë me armë të shkurtra, qoftë me armë plasëse, me bomba e me mjet me mina hedhëse, me mjetet e tjera, atëherë ne vetëm kur pamë se të gjithë kanë dalë nga objektet, atëherë edhe ne vendosëm të dalim. Mua më kujtohet se Najet Hasani atëherë na mblodhi të gjithëve, nëse na prasin, tha të rroj Kosova e pavarur, kjo ishte thirrja e fundit me të cilën ne sinqerisht besuam se ishte çasti i fundit i jetës tonë, sepse do të ekzekutoheshim. Na futën në një sallë të sportit, i vetmi objekt i cili ishte i pagoditur nga NATO-ja. Sipas regjistrave të mëhershëm në burgun e Dubravës ishim 953 shqiptarë, pjesa që ishte vrarë, pjesa që ishte plagosur, do të thotë kishim diku mbi 700 ishim ende të gjallë. Shumica ishin të burgosur politik apo? Absolutisht, shumica dhe... përpas 100, një numër prej mbi 100 ve ishte për krimet e tjera që kishin kryer me erat ordinere, pjesa tjetër ishin të gjithë të burgosur politik. Dhe në sallën e sporteve, më falni, ishte pjesa tjetër e të merrit, aty thjesht njerëzit filluan t'i kërkojnë të falur, të marrin halalin nga njëri tjetri me atë bindjen e plotë se ishte momenti i fundit i jetës, mirë pa aty do të ndodhë ajo mrekullia, ta them ajo qudia. Kjo ishte më? Të gjitha, me datë 24 maj, një përmirësim kur datë në fillim 19 deri me 22 maj, në vërtet është 19 deri me 24 maj.
3 maj. Po me 24 maj ne jemi larguar në mëngjes nga na kanë larguar në vërtet me dhunë nga burgu i Dubravës. Dhe në sallën e sportit aty për aty do të ndodhë dhe unë po e quaj sepse sigurisht kjo ka qenë një projekcion ajo që mund të quhet mrekulli. Hyn oficerët serb, ushtarët serb të gjithë me maska dhe në një moment njëri prej tyre tha se nuk do të ndodhë më asgjë. Filluan gjoja të na numërojnë në mënyrë vizuele. Ne me qenë se ishim pak sa të ndrydhur edhe nga frika filluam të ashtyp një njëri tjetrin dhe vizuelisht krijoi përshtypja se ishim më pak nga qeshim. Dhe ne e kemi dëzhuar me vesh tonë njërin nga oficerët kur ka thënë se këtu nuk ka më shumë se 500. Vërtet ne ishim pak më shumë në atë moment që do të thotë se projekcioni Serbisë ishte i kryer tamam, nuk e përjashtoi mundësin që NATO ta ketë vrejtur prezencën tonë për arsye se kanë qenë me 21 maj ka pasur dhe vizita të televizioneve të ndryshme, më vonë kanë kuptuar se aty ka qenë edhe BBC-ja. Dhe sigurisht se kanë mundur të ushtrojnë edhe ato presionet ndaj Serbisë që të mos kryet në tërësi kjo masakër, sepse unë nuk besoj se do ta kishte ndaluar vetë Serbia këtë masakër. Mirë po aty na u kumtua, edhe pse nuk e besonim ende ne se nuk do të ndodhë më vrasje organizuar, madje kishte një cinizëm të llojit të veçantë. Një prej atyre oficerëve tha se është nisur një kamion me bukë për juve, pas 5 minutave do të vinte dhe do të thoshte kërkoj falje, kamioni nuk do të vijë sepse është goditur nga NATO. Të gjithë oficerët tonë që kanë qenë në kamion janë vrarë, por ne nuk bëhemi merak për ta, po bëhemi merak për juve që do të mbeteni pa bukë. Kjo ishte një cinizëm në tëra tragedi. Mirë po ndodhi ajo që masakra nuk vazhdoi më nga ajo ditë. Dhe më 24 maj ne u transferuar në burgun e Lipjanit nga Dubrava, në kushtet kur masakra ishte kryer në formën më brutale të mundshme. Kthehemi edhe njëherë në ato 4-5 ditë edhe 4-5 net të masakrës. Si ishte atmosfera, si ishte solidariteti mes njerëzve, thjesht si e përjetuat ju gjithë këtë tmerr, kishit të plagosur në mesin tuaj, njerëzit vriteshin vazhdimisht, si silleshit, kishte thjesht ndjenja humane, apo thjesht vepronte instikti i mbijetesës? Absolutisht, unë mendoj se është një cilësi e veçantë e shqiptarëve, një vetë organizim i shkëlqyeshëm në kushtet më të vështira të mundshme. Nuk kishte asgjë që mund ta quajë qoftë solidaritet, qoftë mbështetje, qoftë organizim që vinte ad hoc. Gjithçka projektohej në kohën më të shkurtë të mundshme, në rrethonat në çfarë gjendeshim. Natyrisht ne vepronim si një. Nuk kishim zgjidhje tjetër. Nuk mund të bashkohemi më kurrë siç ishim bashkuar ato ditë në Dubrovë, se të gjithë kishim vetëm një ëndër që të mbeteshim gjallë nga ajo situatë. Solidariteti ishte në maksimum. Përpos tjerave në thash ne kishim vendosur edhe një rregull tipik ushtarak në mënyrën e menaxhimit që gjitha resurseve që për momentin mund të na shërbenin aty. Kishim një ekip të medicinës, ta quaj kushtimisht, ishte një grup i teknikëve medicinal të cilët kanë bërë punë të shkëlqyeshme. Disa nga njerëzit që janë plagosur. Kishin mundësi të ndërhyjnë ata, kishin farë pajisjesh mjekësore, kishin farë barnash. Rastësisht në ambientet e stacionarit të ambulancës së burgut, pas bombardimit, ne kishim gjetur disa ilaçe që kishin qenë aty në mesin e tyre dhe disa ampula, por të cilat nuk besoj se kanë qenë të sasisë që kanë mundur të shpëtojnë jetën e dikujt. Mirë po kanë luajtur një rol të rëndësishëm të madh psikologjik në motivimin e njerëzve, sidomos të atyre që kanë qenë të plagosur. Puna më e madhe që është bërë në pengimin e gjakderdhjes, për arsye se unë sot konsideroj se aty ka pasur njerëz me plagë shumë të lehta, në kuptimin po të kishte qenë mjeku aty më njëherë për të reaguar, mirë po plaga është dukur e vogël, por në vërtet ka mundur të ketë një çarje të arterjes dhe ata njerëz kanë vdekur nga gjakderdhja. Në anën tjetër ka pasur njerëz me plagë shumë të rënda që janë së dhe pa gjymtyrë. Dhe ata janë gjallë fal intervenimit të ekipeve që i kishim aty, cilët kanë arritur ta pengojnë gjakderdhjen. Kjo ishte ajo që mund t'i bënim dhe t'i motivonim. Përdornim, kishim gjetur ca sheqer pluhur, e përdornim lëngun që e bënim nga ai për të si një lloj infuzioni, thjesht për të arritur energjinë e njerëzve dhe të ndikonte shumë pozitivisht, por më shumë ka qenë thjesht një kujdes, një përkushtim në kuptimin nacional, në kuptimin e dashurisë për njëri tjetrin, në kuptimin e ndjenjes së sakrificës për njëri tjetrin. Vetëm dua ta kujtoj edhe momentin kur filloi masakra të ekzekutohej pikërisht nga serbët me datën 22 maj kur na arrestuan te pjesat e fusha e sportit me mashtrimin se do të na transferonin pa ditë dhe na gjuajtën nga të gjitha anët. Shumë kishin mbetur të plagosur në fushat.
në breshërinë e snajperve ne është dashur të shkojmë të tërheqim ata të plagosur, cilët ishin të palevezshëm. Unë edhe sot që ditem, më kujtohet kur isha fëmijë, kur shikoja disa filma vizatimor që improvizoheshin krismat dhe rrugtimi i plumbave përreth Tomit dhe Xherit. Unë ato i kam përjetuar në të dëzuarit e mi. Unë kam kujtuar se jam goditur. Dhe në vazhdimësi në ato momente kam prekur çdo pjesë të trupit tim për të parë se ku jam i goditur. Kështu ka qenë ajo situatë, ne kemi shkuar në për breshëri plumbash dhe i kemi tërjekur ata të plagosur dhe ata janë gjallë sot falë ati veprimi. Po të kishin qenë disa prej tëre qoftë edhe 24 orë të ekspozuar gjak derdjes, ata nuk do të ishin gjallë, që do të se është bërë edhe një heroizm i lojit të veçant në Dubravë. Natyrisht solidariteti ka qenë në maksimum. Në ato momente ne nuk kemi pasur zgjidhje tjetër, por unë do të vlerësoja pikrisht pjesën tjetër që është më esenciale, atë të organizimit. Faktikisht ne kemi pasur një organizim ushtarak për atë moment. Nuk kemi mundur ta funksionalizojmë ashtu siç do duhej, por në mënyrën se si kemi menduar, thjesht ai ka funksionuar. Duke filluar të përgatitet që thëse i bët me disa shkopin, me disa mjete doracake që ju gjendën aty. A mund të i përdornit ato apo Ne kishim marrë vendim që t'i përdornim. Gjithnjë po flas për objektin ku kemi qenë të vendosur një grup prej të burgosërve dhe të plagosërit, që ishte një numër shumë i madh. Ne ishim një numër shumë i vogël atyre që ishim më të fuqishëm për momentin se ata, të gjithë të plagosërit ishin të strehuar në objektin e pavilionit C që quaj atyre. Dhe aty është bërë edhe organizimi. Ne nuk do të dalim, gjithsesi nuk do të dorëzohemi pa rezistuar. Ideja jonë ishte që spakun njërin nga ata ushtarë, sërbë, spakun një, t'ja mernim armën dhe t'a vrisnim. Ishte t'jesh një vetë mbrojtje, një instikt i mbjetesës, nëse mund të quhet në këtë rast ashtu, e kishim të organizuar, por ne nuk kishim komunikim me pjesët tjera të burgut. Dhe nga dritaret, ne pom, me datën 23 maj, se ata po dalin të burgosisht nga gjitha objektet dhe natyrisht sërbët dërguan një prej atyre prej shqiptarëve, natyrisht prej bashkombas vetan, dërguan edhe në objektin ton, ata ishin futurve se në salën e sportit, me kërcenimin se nëse ne nuk dalim, sepse në kam përshtypje se ata mund të kenë qenë të përgaditur se ta dinë se dhe ne jemi duke përgaditur në diçka. Me na kërcënuan, nëse nuk dilni të gjithë të tjere, do të i vrasim. Sepse ata vesh se kanë qenë të rrethuar në salën e sportit, dhe atëherë ne kemi dalur se cili prej ne ishka pasur spakut nga një të plagosur në shpinë, edhe pse sala e sportit nga aty ka qenë gogja në një distancë dhe ne ishim shumë të dobet fizikisht, ishim pa ushqim për rreth 3 muaj dit, pa ujë të mjaftushëm, pa gjitha gjërat e nevojshme, dhe mua më kujtohet se vetëm rrugën nga ajo ndërtesë deri te sala e sportit e kam bërë gjithmonë duke pasur një tyt automatiku pikrisht këtu në ballë, nga një ushtar me maskë. Edhe i plagosri që unë e mbaja kishte po ashtu një tyt të drejtuar dhe ne vetëm presnim ekzekutimin në çdo moment. Kjo ka qenë ajo tabloja në mënyrë të shkur që ka ndodhur ato ditë, thjesht ka qenë një masakër organizuar, një masakër shumë brutale. Më lejoni vetëm një rrethon lehtësuese ta potencoj këtu. E kam thënë edhe herave tjera, cili është dallimi i masakrës së Dubravës prej masakrave tjera që ka ndodhur në Kosovë ndaj civilve. Rrethon lehtësuese për ne mund të ketë qenë vetëm fakti se ne të gjithë shumica prej nesh kemi qenë mbi moshën 18 vjeçare. Dhe të gjithë kemi qenë meshkuj, kurra. Nuk kemi parë gra parasyve tanë është fjallë dhe fëminjë dhe plesh duke u ekzekutuar. Kjo besoj ka qenë një lehtësi për neve. Masakra tjera kanë mundur të jenë më të tmerrshme, janë më të tmerrshme, pikrisht duke pasur parasysh edhe këtë fakt, sepse janë ekzekutuar familjet e tyre. Natyrisht duke qenë të gjithë burra, e kemi ndjerë vetën pak sa më të thirrur që të përpiqemi edhe të rezistojmë. Kemi pasur edhe këtë motivim që të rezistojmë deri në një fond të lavdishëm, ashtu si që unë besoj se e kanë pasur shumica atyre që kanë rënë në hapsire në burgut të Dubravës. Shumica një pjesë e madhe të në tashme janë edhe dëshmur të kumbit. Është koha për një pauzë të shkurtë, sa transmitojmë disa. Vazhdojmë të nderuar teleshikues me pjesën e dytë të personazhit të sonte, po bisedojmë me zotnin Besim Zymerin, i mbijetuar i masakrës së Dubravës, pikrisht për ditët e përjetuara në këtë burg dhe gjatë masakrës ndërmjet 19 dhe 24 maj të vitit 1999. Kam dëgjuar Besim rrëfime se edhe në ato ditë shumë të vështira, në ato ditë ferri,
Ka pas me gjithatë disa epizode interesante kur thjesht ata që kanë qenë duhangjinj nuk kanë mund të qëndrojnë pa duhan dhe kanë rrezikuar që të kalojnë nga një pjesë në tjetër pjesë të burgut që të kërkojnë ndonjë cigare nga kolegët e tyre. Ka pasur situata të tilla. Këto situata fatkeqësisht janë përsëritur edhe pas përfundimit të luftës kur ne kemi qenë të transferuar në burgjet në territorin e Serbisë së sotshme. Duhani ka qenë për ata që e kanë përdorur shumë, ka qenë mund të thoja kështu prehja më e kërkuar nga të gjithë. Një element për qetësimin e atyre streseve që kanë qenë aty dhe vërtet njerëzit kanë bërë gjeste të ndryshme duke përfshirë edhe ato komike, por edhe ato të sakrificës për të arritur deri te një cigare, po ashtu kanë përdorur edhe barin për cigare, kanë përdorur edhe letrën e gjetur dikon për cigare, gjithçka që ka mundur të mbështillet është quajtur cigare në ato ditë. Disa kishin qenë më me privilegj sepse kishin pasur disa duhan të grirë, siç i themi ne kaçak, mirë pa ishte i pa rritshëm për shumicën prej nesh, për arsye se ata e mbanin si të fshehur, nuk e jepnin sepse kishte shumë prej nesh që e kërkonin aty, por rruga për një cigare ka qenë një rrugë e gjatë, e mundimshme dhe me sakrifica. Për vete, edhe pse jam një duhanxhi, atëherë nuk kam qenë ndonjë duhanxhi i pasionuar, por kam qenë njëri prej atyre që kam pasur dëshirë të kem cigare. Në atë kohë, mua më kujtohet kur na dërguan nga burgu i Gjilanit me 30 prill. Thjesht kishim duhan, kishim cigare nga burgu i Gjilanit kur shkuam atje, mirë për një pjesë u dasht thjesht t'ua japim gardianëve për të shpëtuar qoftë nga një e goditur e vetme cilën ata na e bënin në çdo moment. Dhe shumë shpejt ngelëm edhe pa cigare, natyrisht ushqim nuk kishte, por në momente të caktuara unë një njerëz aty që thonin se po ta kisha një cobuk, do ta ndroja me një cigare. Ka qenë një situatë kur kërkoj me çdo kusht që të mundej ajo ndrydhja, i stresja, i presionit që ekzistonte dhe ndoshta për shumë prej nesh aty që ishim, cigaria mund të ketë qenë një ndër mënyrat për të relaksuar. Nëse do të kishte. Le të jetë si një porosi për ata që pinë duhan, mundësisht ta braktisin duhanin në rrethana paqe, në rrethana të lirisë, dhe mos ta sjellin veten në situatën kur duhet ta lënë ushqimin për një cigare. Edhe unë i bashkangjitem kësaj thirrje, sepse e mbaj mend shumë mirë se më së miri kanë kaluar ata që nuk e kanë pirë duhanin. Domethënë Dubrava nuk ishte i vetmi vend ku ju qëndruat në burg. Ishte një nga epizodet gjithsesi më tragjike dhe më të tmerrshme, por vështirësitë burgu vazhdoi edhe më tej për ju. Cili është epizodi vijues në këtë dramë ta quajmë? Pjesa më e dhimbshme, unë do të thëja, emocionalisht, por edhe në kuptimin politik dhe juridik, ishte pikërisht data 10 qershor, kur neve na transferuan nga burgu i Lipjanit për në burgjet serbe. Në më thënë, nga Dubrava ju sëllën në Lipjan? Nga Dubrava me 24 maj ishim sëllën në Lipjan, ndërsa më 10 qershor u transferuam në mënyrë të dhunshme natyrisht në burgjet serbe. Mua me rastisi, përshë nuk kishte ndonjë ide konkrete se ku duhet të ndalonim, por filluam të kolona me të burgosit shqiptar që ishin 2052 me 10 qershor, fillimisht të ndalë në burgun e Nishit, sa kishte vend të ndalën aty, pasaj përshkuar në burgun e Pozharevcit, sa kishte vend të ndalë pjesa tjetër dhe mua me rastisi të isha në pjesën e fundit kolonës dhe përfundova me shumë të tjerë me rreth 500 bashkombas të mi, përfundova në burgun e Sremska Mitrovicas në Vojvodinë. Por unë e kujtoj në mënyrë të veçantë datën e 10 qershorit sepse thjesht kur të gjithë ata që ishin larguar nga shtëpitë këtu, lufta kishte përfunduar, të gjithë po ktheheshin për të festuar fitoren, ndërsa thjesht ishte një pjesë e shqiptarëve 2052 që edhe për disa vjet të tyre do ta paguanin taksën e rënd të kompromiseve politike. Si e morët vesh ju që kishte përfunduar lufta në burg? Shumë rastësisht në ora 2 të mëngjesit të datës së 10 qershor, qielli u ndrit nga fishekzjarret. Ishim në burgun e Lipjanit. Kishim të ndarë në taborë kur filluam ta diskutonim. Dikush thoshte se po hyn ka ndërmarrë një sulm ushtria shërimtare e Kosovës, dhe i ka zënë e befasi dhe po japin sinjale ushtria serbe nga pika të ndryshme, disa prej nesh thoshin se ka përfunduar bombardimi dhe këta po gëzohen. Mirë po duke shkuar për në Serbi, rastësisht në një moment në Nish kur ishte ndalur autobusi për të pritur radhën për të hyrë, shoferi autobusit doli, ishim në oborrin e burgut dhe filluan lajmet. Ndryshe nuk i lejon të lajmet që ti dëgjonim ne.
Dhe në një moment ne aty dëgjuam lajmin, dikon pas dite mund të ketë qenë, sepse u vonuam shumë gjatë rrugës, se ka përfunduar, si shquhej në lajmet atëshme serbe, agresioni ushtarak i NATO-s ndaj Serbisë. Natyrisht në atë moment ju nuk them... kuptuat se... Ne kuptuam se ka përfunduar lufta, kishim vetëm platformën tonë të menduarit se çfarë mund të ketë ndodhur. Ne e dinim se Serbia ka humbur luftën, po për momentin ne nuk dinim se cila ishte mënyra me cilën kishte përfunduar lufta, ku ishte marrveshja, çka kishin fituar ne, çka kishin humbur ata, nuk dinim detale. Ishim absolutisht në terr informativ. Por nuk e them se ne nuk u gëzuam kur e morëm vesh këtë lajmë, për asyje se undez edhe një shkëndi se ne mund të mbetemi me gjithatë gjallë, sepse dhe gjatë rrugës për Serbi. Ideja jo në parë që në shkën të nërmendi ishte vendi ku do të ekzekutuashim. Ne çdo moment prisnim ekzekutimin. Ne kemi jetuar me thikën në qafë në çdo moment. Edhe më nuk kishit farë sigurie se ju do të mbjetonit. Absolutisht jo, absolutisht. Edhe kjo ka ndodhur det për personalisht dhe për gjithë tjertë me cilët ne i bisedojmë shpesher këto gjëra me shokët me cilët kemi qenë. Kjo ka ndodhur, kjo frikë nga ekzekutimi ka ndodhur në çdo moment, në çdo sekondë të qëndruarit atje. Ne nuk kemi pasur besim në ta në asnjë moment. Madje ata na kanë bërë vazhdimisht provokime, kanë hyrë edhe në ditët e fundit të burgut, sa unë kam qëndruar, kanë hyrë dhe kanë gjuajtur me thika në dhomë. Ne nuk mund besonim se çfarë do të ndodhë. Nuk mund ju besonim aty nëse ne do t'i nënshtrohemi procedurave të rregullt atë të burgosri. Kishte dhunë vazhdimisht, kishte kushte njerëzore. Para mendoni ne në Sremska Mitrovica tërkohen kemi ngrën vetëm dy herë në ditë buk. E kishim të mjaftuar dhe ato ushqimin bazik. Jetonim në kushte shnjërzore, me morra, me smundjet infektive dhe me të ftohtë. Ne nuk mbajmë mend që na është ndezur një ngroje për 4 vjetë sot kam qëndruar në burgjet serbe atje. Ne mund të vdesnim edhe nga kushtet, por ne më shumë kishim frikë nga ekzekutimi që mund të bënte faktori njeri. Mund të ndryshonin rrethonat. Ne kemi pasur shumë frikë kur me 5 tetor, kur kishte rënë Miloševiqi dhe ishte organizuar protestet burgosërve. Pikërisht objektin në cilin ishim ne shqiptarët, 168 shqiptarë, na undez nga dera, vetëmja hyrje dhe dalje që ishte, undez nga serbët e burgosër me motivacion që edhe ne të dalim të protestojmë me ta, dhe unë lirisht e them se po të mos ishim vigilent, kishim krejt 20 sekunda ku të dalim nga aty, për ndryshe ne nuk do të bisedonim këto bashkë. Jo, vetëm unë, po asë njëri për e tyre 168 pengjeve, cilët do të ishin shkrumbuar pikrish në ato objekt, sepse nuk kishim nga të dilnim. Ne kemi dalur në për flak dhe në për tym. Disa prej nesh alivanuos ishin sa po dilnin jashtë ati objekti. Ky ka qenë fati që na ka përcjellur në mënyrë permanente, që nga fillimi, që nga ditët e para të arrestimit, deri unë kam gjikuar që në një formë letrare, ta shkruaj një si loj esesi, një loj proze poetike dhe të them se... Ju keni besuar atë kohë se kanë qenë orët e bardha që ju kanë shpëtuar nga vdekja, se në disa qaste keni qenë buzë vdekjes, keni qenë mes jetës dhe vdekjes, dhe se thjesht ka qenë një fuqie mbi natyrshme që ju kanë mbajtur gjallë. Unë dhe ta quaja orët e bardha janë një simbolik. Është edhe titulli një përmbledhje të poezive tuaja. Është një simbolik e veçantë për personalitetin tim. Me orët e bardha simbolizohet e mira, simbolizohet mënyra engjëllore të kujdesurit. Zakonisht orët e bardha jo atribuen femrave, atribuen nënës, atribuen gruas, motrës e tjera, por kam gjikuar të bëj një poezi që e kam quajtur tragedi në oaz për masakrën e Dubravës. Në vërtet unë mendoj se tërë Kosova ka qenë një oaz e tragedis në atë ku. Askush nuk ka ditur se çfarë është duke ndodhur këtu për pos personat ushtarak të niveleve të larta që kanë mundur të kenë pamje satelitore ose tjetër. Askush nuk e ka ditur se çfarë po ndodhur në fshatin fqin. Por brenda kësaj oaze ka qenë edhe një oaz e veçantë që ka qenë masakra e burgu i Dubravës për cilën vërtet askush nuk ka mundur të di asgjë. Po mendoj nga pala shqiptare, nuk kanë mundur të di se çfarë është duke ndodhur. Dhe unë e kam quajtur një oaze tragedisë për arsye se tragedia ka qenë e tipit të tillë që është munduar të mbohet e izoluar, natyrisht derisa të ndodhë në ato momente. Pastaj ka mundur t'i marrë për masa tjera, çfarë unë e besoj ende nuk i ka marrë ato për masa çfarë duhet i ketë. Asë në përmbajtjën e vetë, asë në tëllësin e vetë, asë në cilësimin juridik, por gjithsesi është një masakrë e Dubravës është masakra më emblematike që
Do të ishte brumi më i lehtë, jo për një avokat, jo për një gjykatës, por edhe për juristin më të thjeshtë, ta them kushtimisht, më të painformuar, më të pakualifikuar, që shumë lehtë ta akuzoj dhe ta denoj Serbin për kryerje gjenocidi kundër shqiptarëve. Sepse si që dim në rastin e Kosovës, asnjën nga serbët që janë arrestuar dhe janë dërguar në tribunalin e Hagës, nuk është ndjekur dhe nuk është dënuar për aktin e gjenocidit shtetëror të ushtruar kundër një populli, por vetëm për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Sa kanë bërë vetë të mbijetuarit e masakrës së Dubravës në të shkruarit e kujtimeve, në ringjallën e atyre tablove të tmerrshme të atyre ditëve, në mënyrë që ato thjesht të mbeten si dëshmi edhe për hartimin e historisë, po edhe për të kujtuar brezat e ardhshme, ato ngjarje, ato zhvillime. Nuk mund të lëvdohemi me punën që kemi bërë, të jemi sinqert, personalisht kam bërë përpjekje dhe kam shkruar shumë artikuj, shkrime, mund t'i quaj lirisht të studime, rreth aspektit, rreth filozofisë se ekzekutimit të kësaj masakre dhe qëllimeve, dhe rreth psikologjisë të kësaj masakre në mënyrën si e ka menduar shteti serb, por në mënyrë të organizuar, kemi bërë një herë një simpozium shkencor, kemi bërë disa thirrje në kuvendin e Kosovës, në përmjet Nejt Hasanit është miratuar dhe një deklarat për masakrën e Dubravës në parlamentin e Kosovës, për hapat më të ndjeshëm besoj se kanë munguar, edhe për mungesën një organizimi më të ngushtë të mbijetuarve të masakrës së Dubravës, por edhe për mungesë të seriozitetit gjithsesi për neglizhencë të aspektit institucional. Ne megjithatë kemi dërguar kërkesat e një pasnjëshme institucioneve për hapat që duhet të ndërmirën dhe që janë të karakterit më shumë politik dhe juridik se sa të një shpagimi në formë materiale për pengjet. Qëfar do të duhet të bënin institucionet, cilët do të ishin këta hapa? Hapi, më i rëndësishëm, duket në pamje i thjesht në një cilësim kështu letrar të quaj kushtimisht, por nuk e di kompetencë ekskluzive e kujt mund të jetë, por sigurisht është kompetencë e qeverisë që s'paku ta bëjë një propozim për një ligj me cilin burgu i Dubravës do të shpallet një kamp i instaluar i përqendrimit për periudhën dhjetor 1998 qershor 1999, për arsye se janë përmbushur aty të gjitha kriteret që janë të parapara në konventat ndërkombëtare, sidomos që trajtojnë rrethonat e luftës, cilat janë ato arsyet që cilat janë ato kushtet cilat duhet të ekzistojnë që një hapësirë të shpallet kam përqendrime, dhe unë mendoj se absolutisht burgu i Dubravës edhe i të i kalon shumicën për atyre kushteve. Në kuptimin e ngushtë të fjalës, masakra e Dubravës unë konsideroj se është shumë më e tëmërshme se sot tragedi që ka ndodhur në kampet hitleriane të përqendrimit, ajo që e dallon gjenocidin kundër hebrejve, është pikërisht numri, por jo përmbajtja. Dhuna ka qenë shumë më e shfrenuar kundër shqiptarëve në burgun e Dubravës dhe në hapësira tjera ku janë bërë, se sot që ka qenë në kampet e përqendrimit, aty kemi pasur ekzekutime masovike në një formë të një aktit të prerë, qoftë me dhime në dhoma gazi apo ekzekutime tjera, ndërsa pengjet shqiptare në mënyrë sistematike janë nënshtruar torturës fizike, deri në gjymtime, deri në vrasje, deri në mbytje. Kjo nuk ka ndaluar kur në mënyrë sistematike, ne jemi lënë pa buk, jemi lënë pa uj, jemi lënë pa kushtet me elementare, jemi lënë pa mjek, jemi lënë pa përkujdesje. Gjithë janë të plëcuar dhe unë konsideroj se nëse parlamenti i Kosovës ose qeveria do të ndërmerrin hapin e parë për të shpallur burgun e Dubravës kamp të instaluar të përqendrimit dhe kampe provizore apo të instaluara të gjitha hapësira tjera në Kosovë në cilat janë bajtur, janë torturuar dhe janë vrarë shqiptarët për motive politike, unë kam identifikuar disa vende dhe në Ferizaj që janë jashtë objektit të policisë që janë përdorur gjatë luftës për torturimin, për dhunimin, për vrasjen, për arrestimin, për mbajtjen peng të shqiptarëve dhe thjesht ato vende duhet të shënohen, por mënyra më e mirë është me një akt ligjor. Tjetra është fillimi i procesit të organizuar të ndjekjes se krimeve që janë kryer në Kosovë dhe atribuimin e tyre, cilësimin e tyre juridik për nga natyra e veprimit. Pse po e them se masakra e Dubravës është një masakrë emblematike? Është mënyra më e lehtë për të argumentuar
dhe për ta cilësuar juridikisht një vepër krimi si gjenocid antishqiptar. Pse? Unë i kam lexuar spakut konventat ndërkombëtare që cilësojnë juridikisht se çka është gjenocidi, çka është një krim kundër njerëzimit, çka është kjo, çka është tortura. Burgu ka qenë pronë e shtetit, është menaxhuar nga shteti, e pranon edhe sot vetë shteti serb se burgu i Dubrovës edhe në kohën e luftës ka qenë i menaxhuar nga institucionet e saj akulte, siç ka qenë Ministria e Drejtësisë dhe vetë institucioni i presidencës së shtetit nëpërmjet dekretimit për shkak të gjendjes së jashtëzakonshme të kompetencave ekskluzive të organeve të ndryshme në Serbi. Të gjithë gardianët, të gjithë oficerët kanë qenë serb. Të gjithë ushtarët që kanë hyrë për të bërë masakra kanë qenë serb, gjithë policët që kanë hyrë për të bërë masakra kanë qenë serb, në anën tjetër të pambrojtur si viktima civile kanë qenë vetëm shqiptarët. Dhe njërë ndër dispozitat më përcaktuese të konventës për gjenocidin është në çdo cilësim për cilin do akt të dhunës, gjenocid është kur pjestari i një populli ja bën për qëllime politike pjestari të popullit tjetër. Çdo masakër në Kosovë është gjenocid. Por cilësimi juridik, në kuptimin e interpretimit juridik, është shumë vështirë për të dëshmuar në gjykatë, siç ka ndodhur, nuk janë pranuar dëshmi shumë rëndësishme në tribunalin e Hagës nga ana e shqiptarëve. Por masakra e Dubrovës nuk mund të refuzohet në këtë drejtim. Dua ta rikujtoj këtu se në vitin 2002 kur grupi Ferizajt, ata që mbetëm, dolëm nga Burgu, u lajmëruam në tribunalin e Hagës në Prishtinë, dhe kërkuam të bëheshim dëshmitar në procesin kundër Miloševićit, pikërisht në objektin për masakrën e Dubrovës. Na priti një pjesëtar i tribunalit i ardhur nga Britania. Kam përshtypjen se ishte një njeri shumë i ambientuar me situatën çfarë kishte ndodhur këto dhe kishte një uri më të veçanta se ne për gjithçka që po ndodhte. Dhe më kujtohet se në mënyrë pak sa cinike, duke dashur të na tregoj se sa është i vështirë ai proces nga këndvështrimi juridik, tha: "A keni vendim me shkrim se ka urdhëruar Miloševiçi ekzekutimin e juaj në Dubrovë?" Natyrisht ne i tham se nuk ka bërë Miloševiçi asë vendimi me shkrim, por ne jemi dikon 700-800 shqiptarë që jemi gjallë dhe mund ta dëshmojmë këtë. Tha, ju pyeta, tha, për t'ju treguar se sa është e vështirë të futesh dëshmitar në procesin e Hagës. Për arsye se tribunali i Hagës ka intervistuar deri në atë ku 650 shqiptarë që kanë mbijetuar. Për shkak se pjesëtarët të hetues ishin të shteteve, cilat ishin miqësore me Serbinë, ta them kushtimisht në drejtim, thjesht i kishin hudhur poshtë të gjitha ato dëshmi, i kishin konsideruar si të pamjaftueshme për të konstatuar se kanë ndodhur masakra, jo për ta cilësuar juridikisht. Ishte gjetur një serb nga përfaqësuesit amerikan dhe britanik të tribunalit të Hagës në një burg në Serbi, i cili kishte qenë i dënuar 20 vjet për vrasje, dhe i cili kishte pranuar se gjatë vuajtjes së dënimit në burgun e Dubrovës, gjatë periudhës së bombardimeve ishte nxjerr, ishte mobilizuar, ishte armatosur dhe kishte vrarë shqiptar. Dëshmia e atij serbit do ta foste masakrën e Dubrovës si objekt të veçantë në akt akuzën kundër Miloševićit dhe Milutinovićit. Atë botë neve na u premtua se do të thirremi mundësisht në procesin kundër Milutinovićit me kompani. Mirë, po ndodhi ajo që është sipas meje paradoksale, anakronike, si duash thuj, pikërisht kur filloi procesi kundër Milutinovićit, lënda e masakrës së Dubrovës dhe lënda e masakrës së Reçakut u hoqën fare nga objekti i akt akuzës. Arsyetimi i tribunalit ishte se nuk duam ta ngarkojmë akt akuzën, duam ta kemi më të thjeshtë. Në të vërtetë unë mendoj se motivi politik i largimit të këtyre dy masakrave nga objekti i akt akuzës ka qenë thellësisht politik dhe ideja e vet me asaj tërheqjeje ka qenë pikërisht shpëtimi i Serbisë nga aktgjykimi për gjenocid. Vetëm këto dy masakra kanë mundur në mënyrë shumë të lehtë dhe shumë të thjeshtë ta fajsojnë dhe ta gjykojnë Serbinë për gjenocid. Pse? Për arsye se masakra e Reçakut bën vulën e njohjes nga faktorin ndërkombëtar të krimeve kundër njerëzimit. Domethënë nuk është një masakër në cilën nuk ka qenë askush, nuk e ka parë dhe ka konstatuar thjesht në bazë të gjendjes faktike, por ne kemi misionin e OSBE-s që ka konstatuar krim kundër njerëzimit të organizuar nga vetë shteti. Dhe kjo dëshmi mund të ishte e parefuzueshme, do të ishte e parefuzueshme nga secili gjykatës për të orientuar lëndën drejt aktgjykimit për gjenocid. Masakra e Dubrovës në të njëjtën frym
thjesht nuk ka mundur askush të thot se shteti nuk ka qenë i përzier, por mund kënë qenë do një farë levizje rebele, mëra në ushtri sërbe që ka te i kaluar autorizimet. Masakra ka ndodhur në ambientet e burgut, në prëndësi të shtetit sërb, është ekzekutuar, është projektuar nga vetë kreu i shtetit sërb, dhe ka qenë një mjet shumë i lehtë juridik për ta kthyer në akt gjykim për gjenocid, që do ta kishte ndihmuar vetë çështjen tonë, do ta kishte ndihmuar vetë shtetin tonë dhe Serbia nuk do të ishte në këto pozita edhe negociuese siç është sot, po të kishim bërë ne ose po të kishim pasur fuqi të bënim hapat që është dashur të bënim me kohë. Jam i sigurt se për masakrën e Dubravës edhe për masakrat të tjera do të mund të flitej me orë, me ditë e me javë të tëra, por kolegët më thonë se ka që ishte koha e planifikuar për këtë intervist. Unë i falenderoj shumë dhe ju uroj tash mbas ditë të mira, shëndet e gjithë mirat në jetën tuaj. Faleminderit edhe një herë për ftesën, ishte kënaqësi, pasi që është hera e parë që më jepet mundësia që në një kohë të tillë të mjaftueshme, unë ta them vet atë që gjithnjë kam dashur ta them për masakrën e Dubravës, për arsye se në paraqitje të shumta mediale asnjëherë nuk kam qenë vetëm. Kështu që thjesht jemi detyruar, kemi qenë të detyruar t'i lirojmë kohë njëri tjetrit për t'i thënë ato që mendojmë, nuk kemi mundur t'i themi ndoshta në mënyrë të konceptuar. Hera e parë ishte kjo që më dha mundësinë të vetema dhe unë besoj se edhe publiku spakut ka rikujtuar një nga tragjeditë tona më të tmerrshme dhe vetë tragjedinë që e kemi pasur, nga e cila duhet nxjerrim mësime. Ju faleminderit. Faleminderit, ishte kënaqësi edhe për mua. Faleminderit.